ndryshim të lagjet më të bukura në Vlorë dhe me te e mendoj edhe në Shqipëri ndoshta. Pra, kjo është lagja e cila padre një investim shumë bukur për të fundit. Shpresoj që pamjet rrugën sa më pastër, sepse sot ka pasur vërtet probleme rrjeti me internetin. Më është dashur ta shkruaj dy herë live streamin.